Sfida numër 3. S'kam kohë. Të gjithë përgjithsisht drejtuesit e bizneseve apo menaxherët e nivelit lart ankohen dhe thonë s'kam kohë. Dua të shkoj në palestër, s'kam kohë. Dua të iki të bëj një hobi, të zhvilloj një hobi tim, një pasionin tim, s'kam kohë. Dua të kaloj më shumë kohë cilësore me familjen, s'kam kohë. Dua të kaloj më shumë kohë cilësore me fëmijët, s'kam kohë. Pse ndodh kjo? Ndodh sepse ata janë goxha të fokusuar në punë dhe kanë shumë punë. Janë goxha të angazhuar në punë. Dhe kush është problemi këtu? Problemi është që kariera, puna, po i merë më shumë kohë se sa ç'duhet dhe nuk gjejnë një balans ndërmjet jetës personale dhe asaj profesionale. Nëse dhe ti e ke këtë problem, nëse dhe ti dëshiron që ta zgjidhësh këtë problem, atëherë prenoto poshtë, klikote linku më poshtë dhe mund të lëmë një takim bashkë, bëjmë një telefonat bashkë dhe pse jo, unë mund të t'jap disa zgjidhje. Mbase, edhe nëse nuk t'jap zgjidhje, paktën ti po merr një angazhim edhe po merr një hap që ka ardhur koha që ti të fokusohesh tek jeta jote personale, tek familja jote dhe ka ardhur koha mbase që të gjesh një lloj balance ndërmjet karrierës dhe punës. Mos hezito, më telefono, lër takimin këtu poshtë e linku dhe patjetër që mund t'i japim një zgjidhje. Nëse nuk do t'i japim një zgjidhje, pak të morë mundimin edhe të shiko, unë po bëj një hap, po e provoj një herë si ta zgjidh. Të presim.